Kemi një datë zyrtare për nisjen e edicionit të tretë të Big Brother VIP Kosova. Përmes një postimi në llogarinë zyrtare në Instagramin e Big Brother VIP Kosova, u konfirmua se më 18 tetor në orën 9 të darkës do të nisë reality show i shumë pritur. Deri më tani nuk ka detaje për konkurentët. Sa u përket prezantuesve, Olsa Muhameti, e cila është vendosur edhe në rolin e producentes ekzekutive, ka zbuluar se moderator do të jetë i madhi Alaudin Hamiti, por ende nuk dihet nëse do të bashkëprezantoj me Jonida Vokshin. Gjithashtu është konfirmuar edhe opinionisti i parë, gazetari Milaim Zeka.